Sot presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u ton nga Abu Dhabi në Bahrein. Kryeqyteti i Bahreinit Manama është zbukuruar me flamuj serb dhe Vučić do të jetë presidenti i parë serb që do të vizitojë këtë vend. Vučić deklaroi të njëjtën se ka rënë dakord në Abu Dhabi që së bashku me Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Kinën për vaksinën kundër koronavirusit të ndërmarrjes kineze Sinopharm të prodhohet në Serbi. Serbia po ecë përpara me shpejtësi të madhe dhe në thelb gjërat e mira po ndodhin për vendin ton, tha presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në Abu Dhabi. Përfaqësuesi special i Departamentit të Shtetit për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer, theksoi në bisedë me ushtruesin e detyrës së presidentit të Kosovës, Josa Osmani, rëndësinë e krijimit të institucioneve dhe pjesëmarrjen aktive të Prishtinës në dialogun me Beogradin, njofton Klan Kosova. Palmer konfirmoi se Shtetet e Bashkuara do të përfshihen në procesin e dialogut si një partner dhe do të koordinojnë qëndrimet e tyre me Bashkinë Evropiane dhe shtoi se Shtetet e Bashkuara mbeten aleate e popullit në Kosovë. Matthew Palmer dhe ambasadori amerikan në Kosovë Philip Kosnes zhvilluan një takim online me kryeministin e mandatin teknik Abdullah Hoti, kryeministin e ardhshëm Albin Kurti, si dhe me përfaqësuesit e listës serbe Igor Simić, Goran Rakić dhe Delibor Jeftić, në të cilën ata theksuan nevojën urgjente për krijimin e institucioneve të reja të Kosovës pa pengesa politike. Komisioneri Evropian për Fshinësi dhe Zgjerim Oliver Varhelyi tha sot duke folur për dialogun midis Beogradit dhe Prishtinës se është rëndësishme për të dy palët të përdorin kornizën aktuale të mundësive për përparim në dialog, duke deklaruar se dialogu do të vazhdoj sa më shpejt që institucionet në Prishtinë të formohen. Në forumin ekonomik të Tiranës, i cili u mbajt me lidhje video, Varhelyi gjithashtu theksoi se është veçanërisht e rëndësishme që Serbia, që është vendosur për metodologjinë e re të zgjerimit, sepse ajo do të sjellë më shumë dinamik në procesin e zgjerimit, i cili është shumë i ngadalë vitin e kaluar. Ai shtoi se vendimi për të hapur kapitujt mbetet akoma me vendet anëtare, por që Bashkia Evropiane dëshiron të hartojë një rrugë ambicioze që do të hapë të gjithë kapitujt sa më shpejt që kushtet të plotësohen. Në listën e vendeve që Prishtina i udhëhesi ato që e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, ka disa që në thelb kanë ngrirë marrëdhëniet e tyre me autoritetet e Kosovës, të tilla si Egjipti dhe Peruja, ndërsa disa vende nuk kanë njohur kurrë zyrtarisht, këto janë Nigeria, Uganda, Mali dhe Omani, shkruajnë Veçernje Novosti. Dje kryetari i kuvendit të Serbisë, Ivica Dačić, deklaroi se praktikisht mund të thuhet se njohja e Egjiptit është e ngrirë. Ajo nuk është tërhequr, por Egjipti nuk e ka votuar për antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare që nga viti 2015, gjë që është e rëndësishme. Sigurisht ne gjithashtu do të dëshironin që ata të tërheqin njohjen, tha Dačić. Sipas medieve izraelite, Kosova do të hap ambasadën e Jeruzalem të hënën. Izrael Hayom raporton se përfaqësuesi i lartë diplomatik të Kosovës dhe Izraelit do të marrin pjesë në hapjen ceremoniale të misionit diplomatik. Gazeta shprehet se Kosova do të bëhet vendi i tretë që ka hapur ambasadën e Jeruzalem së bashku me Shtetet e Bashkuara dhe Guatemalën. Kosova dhe Izraeli krijojnë marrëdhënie diplomatike në një ceremoni me një shkurt dhe premtimi i Prishtinës për të hapur ambasadën e Jeruzalem tërhoqi kritikat e ashtra në Turqi, si dhe nga Bashkimi Evropian, sepse shumica dërmuese e vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara nuk e njohin Jerusalemin si kryeqytet të Izraelit. Kreu i dorëhequr i LDK-s Isa Mustafa tha se partia do të jetë e hapur për bisedime dhe dialog mbi çështjen e konstituimit të institucioneve të reja të Kosovës, raporton Reporteri. Sidoqoftë, Mustafa nuk mund të specifikojë nëse presidenti i ri i LDK-s do të jetë gati të takohet më njëherë të hënën me Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin. Sipas tij, LDK nuk është një parti që do të bllokojë procesin e formimit të institucioneve me barikada dhe koktej Molotov, siç kanë bërë disa parti politike në të kaluarën.
Si do qaft kandidati për kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ljubomir Abdigjiku, tha sot sekretari i kësaj partie nuk do të shkojnë në takim me Albin Kurtin dhe Vjosa Asmanin, i cili është saktuar për 15 mars. Unë nuk e kam parë letër, nuk e di çfarë përmban. 15 marsi është një ditë pas zgjedhjes së presidentit të LDK-s, diçka e tillë nuk do të ndodhë, tha Abdigjiku. Zëdhënësi Partisë Demokratike të Kosovës Avni Bytyqi konfirmoi se partia do t'i përgjigjet ftesës për takimin e liderëve të vetëvendosjes Albin Kurti dhe Vjosa Asmani, raporton Koha. Partia Demokratike e Kosovës do të merë pjesë në takimin e të hënës si parti kryesore e opozitës. Ne do të paraqesim pikpamjet tona mbi formimin e institucionave në këtë takim, tha Bytyqi. Devizja vetëvendosje ftoi PDK-n, LDK-n dhe AK-n në takim të hetën në lidhje me formimin e institucioneve pas konfirmimit të rezultateve të zgjedhjeve. Ambasadat e huja kanë shënuar Kosovën si vend të rrezikshëm për shkak të koronavirusit dhe këshilluan qytetarët e tyre të mos vulltojnë në krahinën jugore serbe. Ambasada amerikane përshkroi Kosovën me rrezik të lartë dhe u bëri apel qytetarëve të saj që të mos vulltojnë atje. Siç deklaruat, gjendja shëndetësore vazhdon të përkeqësohet dhe mungesa pajisjeve mjekësore në spitalet lokale është e vërejtur, transmeton Koha. Ambasada Gjermane gjithashtu shënoi Kosovën si një territor me rrezik të lartë, ashtu si Italia dhe Zvicra, të cilat gjithashtu fusin në karantinë të detyrueshëm njerëzit që vijnë nga Kosova. Moti sot me vranësira nga veriu gjatë mëngjesit, të cilat do të përhapën në pjesën më të madhe të Serbisë, duke shkaktuar rreshje shiu vende-vende dhe borë në male. Temperatura me ultë e ditës do të jetë nga minus 4 deri në 6, kurse ajo më e larta e ditës do të jetë nga 8 deri në 14 gradë Celsius.